pronto a mantenere. Prandaj, miqtë të dashur, juftoj të mbani dhe të zhvilloni raportet që keni mes komuniteteve fetare këtu në Shqipëri dhe të ndjeni të bashkuar në shërbim të dheut tuaj, të dashur. Kështu si jeni vendosur, këtë duke sigurisht një skuadër futbolli, katolikët përballë atyre që nuk janë. Por në fakt jemi të gjithë bashkëta për të mirën e dheut. Vazhdoni të jeni shenjë për shenja për vendin tuaj. Edhe për njerëzit e besimeve të ndryshme. Tani ju kërkoj një nder. Lutuni për mua, edhe ju që nuk jeni kristian, kam shumë nevojë për lutjet tuaja.